Me një program të pasur kulturore artistik nxënësit e shkollës fillore të mesme të ulët Gjelal Sopi në fshatin Petrovs të Kamenicës kanë nderuar dhe përkujtuar figurën e dëshmorit Gjelal Sopi në rënjen heroike të tij në luftën çlirimtare të Kosovës. Me çrast edhe është bërë inaugurimi i bustit të heroit në shkollën e cila e mban emrin e tij. Shpalosjen e bustit e bëri kryetari komunës së Kamenicës, Qendron Kastrati, së bashku me drejtorin e shkollës, Musa Avdiu, dhe me familjarë të dëshmorit Gjelal Sopi. Kryetari Kastrati tha se Gjelal Sopi ra dëshmor në moshën e re dhe kjo tregon që djemt shqiptar kanë qenë gjithmonë të gatshëm për të flijuar jetën e tyre për lirinë e Kosovës të cilën e gëzojmë sot. Një prej gjeneratave në Kosovë janë bëtë gatshëm me liju jetën, me derë gjakën që nësët me shiju lirin që e kemi. Kjo për vjetor është 20 vjetore, është një vit jubilar, unë i përgëzoj fshatin edhe shkollën që në mobilizujen angazhu me ngrit një bust të heroit Gjelal Sopi edhe shpresoj që kjo kam ndiku vazhdimisht kushdo që kalon këtë pjesë, kushdo që e sheh, me u frymzu si këmb, me u frymzu si shoqni, mos me harru gjithat sakrificë që u bën. Unë edhe një herë po du me falenderu edhe me përgëzu fshatin Petrit, që një për fshatra shumë bujar, shumë solidar, në shumicën e aktiviteteve, angazhimeve këta e marrë në barën përgjësi edhe e bojnë organizimin. Kurse drejtori shkollës Musa Avdiu tha se ndjehet i lumtur që gjersa po kryen punën e drejtorit, ka arritur të realizoj këtë iniciativë vendosjen e bustit të dëshmorit Gjelal Sopit, ndërkohë që ka bërë me dije mbështetjen financiare për realizimin e këtij busti si dhe emrin e skulptorit. Bustin e ka punu profesor Avni Gjëbeluli, skulptori më i njohur nga Gjilani. Fondacionin në bashkëpunim me këshillin lokal, këshilli drejtuesi i shkollës, në bashkëpunim me këshillin lokal dhe nën përkrahjen e kryetarit të komunës, kemi arritur që ta bëjmë këtë bust. Ndryshe, drejtori shkollës Musa Avdiu ka ndarë mirënjohje për mësimdhënësit dhe nxënësit e dalluar, si dhe për kontribuesit të tjerë të cilët kanë ndihmuar rreth organizimit të kësaj ngjarje.